Do filloj shumë shpejt, duhet të kuptoni që më është dashur një periudhë për të qetësuar veten pas daljes, të kuptoj çfarë dua, në çfarë dua të fokusohem, të marr pak qetësim për veten time, që kështu avash avash të bëjnë gjërat e mira. Dihet që make-up-i do i përkushtohen sepse aty e kam zemrën. Sekreti bukurisë, operacionet plastike. Dihet që çfarë do lloj gjëje që mund të them. Ky është konkluzioni i shumicës që kështu nuk po jap kënaqësinë. Operimet. Pra, kam bërë shumë operime. Me sa kam parë ma dhe një foto që më kanë hedhur, me sa duket pas kam bërë dhe lifting, hundën e kam bërë një 3 herë, ku di unë lifting më duket se kam bërë, kam tërhequr këtë pjesën këtu, shumë. Këto, shifni mamin time dhe me dojnë i vetë. Kishte shumë pyetje rreth kësaj, por që pa mera kemi në pritje, gjëra të bukura të bëhen. Ju dua shumë, më falni, që janë të sy me fit. Me filtr jam, më normal e pun, po. Jo me sytë të tjera, nejse. Ju dua shumë, faleminderit për gjëve pyetje që më keni bërë. E di që ka akoma, më falni që sy kam përthyrë, po që sy pejdo të gjive. Ju kam shumë gjanë.